Nëse zgjidhja t'ju shpëtoja, nuk mund ta bëja ndërkohë që grupet tjera luanin. Nuk po luan Duhet të kuptoja, po pra, po duhet ta kuptoja që grupet e tjera që arrite, arriti të jepje shansin Rogerit që të thonte unë e bëra këtë gjë për këto dy. Ja, po ky ti pra kjo është pra lojtari i madh i mprehtë që tjetër që po thotë. Le ta thotë gjithë ditën. Unë s'jam lojtar i madh plak. Po jo, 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 je, je mendimtar i madh. Dhe ti bile Ti mos ki merak jo, jo, fare. Jo, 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 unë kam merakun tim. Mos, kam merakun tim. Ti je i shpëtuar më Jo, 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 kam merakun. Ja, ja, ja. Je i shpëtuar? Jo, s'e kam problem për atë, unë po medalje. Unë kam merakun. Ti medalje, di unë që ti gati jo, jo. medalje, po hë, Po e di pra ja, dhe këtë ti vazhdon ta ti dish. Pra, do të thotë po, që Artan, Artan ke një njeri në krah që të injoron çdo lloj mendimi, që i duket vetja shumë i zgjuar, që ti thotë mos u merr me mua, pa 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 pa. Që që Unë këtu kam qasje jo, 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 standarde të shtëpisë në raport me ty. Nuk kam asnjë qasje të individualizuar time. Me po ty e kam komplet po, siç je treguar ti ashtu po të përgjigjem unë. Po pra. Tani po pra ti thu mos u merr me mua se unë jam shumë i zgjuar dhe ti s'merr vesh me me u marr me mua. Po hë më merru po hë. Po s'është për të marrë me. Ja shtjelloje bisedën. Marroj po s'është. Ore unë po dal nga dal. Dal nga dal po të kuptoj, po kuptoj shumë gjëra tek ty vëlla. Po. Karshi meje. Po. Karshi meje, po e kuptoj. Por por ka i diçka tjetër që unë s'du ta të them se çka kuptoj sepse unë jam shumë i trash për ti je shumë i zgjut. Tani. Edhe thu edhe thu edhe thu edhe arri thu që ti mos u merr me mua me këtë gjë sepse ti je vetëm për fani E di që s'di me fol, s'di me menu, s'ke zgjuarsi jo, jo, ti ke shumë zgjuarsi. Jo, jo, s'kam. Po këtu brenda jo, jo. ke ardhë si personazhi, po pra, si më bon tani si po puna pra, e larg qoftë Rogertit. Po pra, s'ka lidhje fare. Dhe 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 ka diçka tjetër, dhe ka diçka tjetër që ti të përcakton që ti dhe par pak del për jashtë, e kupton ti ti jo, vazhdon. Jo, s'e kam përcaktuar. Sa po e them unë, jo, jo, harrove. S'e kam përcaktuar. Harrove. Si ta thash? Më the që Ja ma na thuaj disa. Po pra, më the që Kot varet se kur mund ndahesh shumë shpejt, e ndëgjove jo, shumë mirë. Jo, s'thash kurrë ashtu. A, okay, në rregull. Nuk pra. thash kurrë ashtu. Pra, pra se na lo. Pra ti përveç këtyre të tjerave po më tregon që edhe nuk dëgjon mirë tani. Jo, jo mos se na lo, ose na lo. Tani, e di çfarë thash unë? Po. Unë thash që 3 ditë, 3 ditë ekstra në shtëpinë e Bigut, po? nuk bëjnë diferencën për asnjërin. O, nuk i cakton ti ato, ato si sa do rri unë. Dale më se s'po them atë. Po kështu është programi, më jo, të po- shtunë të martë. Po pra, po, po nuk e përcakton ti edhe këtë fjalë që thu mër burrë. O tani, s'po du të përcaktoj asgjë unë. Unë po pra. të po mundohem të shpjegoj. Jo, jo, një javë më shumë, një javë më shumë në shtëpinë e Big Brother nuk bën diferencë për askënd. Unë nuk u bëra shkak që Juela të dilte nga shtëpia. Jo, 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 e kishe. Ça jo, jo, jo. Hë. Ke një diçka, me vërtet je i zgjut po edhe ato zgjuarsinë e përdor në çdo lloj forme që ti don pastaj. Dhe në momentin që ti ti të duket vetja se je shumë i zgjut dhe po po afrohet diçka për bisedë ti thu mos u merr me mua sepse jam O, tani, tani do, do ta vazhdoj muhabetin po, apo do ngecemi aty tani? Jo, s'kam çfarë të vazhdoj më, unë e po, mora. Po mirë, po kur s'ke çfarë vazhdon më, jo, jo. për çfarë rrim pastaj? Jo, normal që pse pse rrim, se unë e mora komplet mesazhin tënd për Për çfarë rrije ti me mua? Ishalla është një tjetër këtu brenda që e mendon komplet ndryshe nga unë. Jo, jo. Edhe atje jashtë. Jo, më vëlla, ti për mu, për mu personalisht je ai që je. Po të ti ai që je, je, jo. je ai që s'je? Jo, unë un u mashtrova nga ty. U mashtrova nga unë. Po. Pse u mashtrove? Po u mashtrova. Se dash imunitet. Për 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 çfarë bëtë imunitet? Imunitet, mo. Kur më vëlla? Po tani mo. Po përse ma... E larë sfidën, po përse e larë sfidën. Masi e mori, masi e mori stafetën ai. Kush mo? Unë kam qenë, unë s'e kam pas haberin se kush grup ka qenë. Ja, ja, edhe unë s'kam pas shumë haberin vëlla me ty, në marrëdhënie. Kur e kam marrë vesh që grupet kanë dalë. O miku im, unë tashi po zgjohem. Unë tashi po kuptoj që këtu deri tashi këtu më kanë majt njerëzit për qenë Lola, për qenë Fani, për qenë gjitha gjërat. Zgjo, po, më zgjove ti, më zgjoi kjo lojë, më zgjoi kjo lojë. Tani, pra, tani që u zgjove, ça të na bësh? Asgjë, më vlla, asgjë, sidomos ty që s'kam ça të bëj, sepse unë e di shumë mirë që ti je shumë, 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 je, je më i zgjuti këtu. Di të flasësh, di të gjëra, të gjitha gjërat po, i di. Ça meraku ke vësa? Asnjë merak më vlla, po, thjesht, thjesht kuptova që Se Nalo mu më man për gjynah këtu. Jo më ke gabim s'maj asnjë. Dhe më man për 3 ditë. Jo, jo. O tani. Jo, jo, në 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 konsideratë vlla. Jo se man ti në lojë, jo, jo nuk më man ti në lojë, në konsideratën tate. Po ti ja shpjego, ja shpjego gjithë njerëzve që janë këtu brenda, pse unë mendoj kështu për ty, ke një gjysë ore që ja shpjegon. Kujt më vlla? Një gjysë ore. Kujtdo që e sheh programin. Pra. Ha, mbarove. E mbarova pra. Do ta them përfundimisht po. që ti vlla e mora vesh Tani, tani të them unë një gjë. Po. Unë nga lënia e kësaj.